Edhe i thosha realisht, ja thosha, o Mateo, ke kujdes se shefi. Jo, unë e di vete. Masi maroj kjo. Po mirë, ta bëj pyetje. Po, po, miko. Se do me dalë si ato që i gju me gurë atyre çifteve dashurume? Po i tash. Se do me dalë si ato të, do dalë. Të parku unë personalisht, personalisht, ujë vajzë, unë jam në këtë moshë, jetën time kam, e kam pas shumë, shumë të vështirë. Ti me që se ke pa do ta tregoj edhe ty. Fati, do me thonë. Unë nuk jam njeri i dështum. Një mashkull i dështum që është prej ta mbaroj deri në fund. Nuk po ndërpres. Po, një mashkull i dështum që është i dështum në dashuri, që s'ka ditë, që s'ka familje, s'ka. Në njerëz dhe fat, ë? Çfarë fati? Në njerëz dhe fat. Cili fat? Është dhe fat tash e. Një fytyrë shumë e Si? E, mos u merr me atë. A do bisedojmë apo? Okej, merru me. Jo, se të tërheq më shumë ajo ai atë. Lutem, vazhdo. Po s'ka, sepse ne po bisedojmë bashkë, ti. Nuk të Ja, ja, po është mungesë, mu për mua është mungesë respekti. Momenti që ti flet më shumë se 5 minuta me këtë rob, ti ke kryer punë për gjithë ditën. Thu do me thënë që... Po, Ua, ky? Bosh grup. Të gjitha i kam. Të gjitha. Ama s'ka pabesim. Vetëm gjatë mirë s'ka Vetëm pabesim nuk e ka. një vetë, se do me i dhënë nuancën tate. Po ke let më shumë se 5 minuta me e disa. Edhe Unë masi jam mbaroj bomba, kjo. valla. Sa në bomba. Ma i pastër se unë njeri në Sa shtëpi që nuk ka për të kuptoj që është më i është më i E ëmbël. ka zërin shumë kështu. Showman pra, the vetë. Showman pra. Të se di unë që është showman. E kupton ti që ai këtë lojë e ka përjetu se thotë e kam studiu 4 vjet. E ka studiu, bravo. 4 vjet. Si e ka që ignorancë historike? E ka studiu 4 vjet. Edhe ai realisht nuk njeh lojën perfekt. Unë s'do të bëj lojën atij që të shkoj mua, se më rrëshket ikën. Ama ka ligjë, kam net, kam net 3 javë me 8 ditë për ditë, ta thash armikun Maja shumë afër edhe Mirin. Çfarë do bëj Miri tash? Ja kot. Çfarë do bëj Miri? Do vazhdoj prapë me atë se Jo, tash do vazhdoj me motrën Miri. Po pra. E mbylli me gocën. Po pra. Pra, ajo gjë Po mirë Artan, unë që s'e kam për gjatë jetës që kam dashur. Po si ka mundësi që ty të desh i muj me përndjek Mirin, si burri degradum i muj, për ta përndjek me kap i prime me Mirin. Unë kam dalë 10 prime duke u zënë me Mirin. Kjo do të thotë që ti s'ke asnjë lloj argumenti, ka pas s'ke karakter, nuk di me bë as Big Brother, as ti thosh tu mrena vetëm po mbijeton për se na ke shpif. Bravo, bravo. Kush po e mbjeton? I muj nga mrapa, Mirit, për ndjekje për të dalë në prime. Ama ka Unë që kam marrë, që javën e parë kam dalë me Mirin prime. Pse? Sa të karakter kam, Po, pra, atë gjë luftoj. Kurse ti, karakteri jot është tu, bop! Ah, bravo, tu, e të kuptoj se çfarë ja, ku ka kjo. Ti imagjino me të rrjetin, ti rrje me Rogertin. Ai të shante, të ofendonte, të tërhiqte, të shtyte, shante, të ofendonte, të tërhiqte prapë. Se njëri gjë ty. Po se nuk të nep çdo. Ose i ke bën një gjë të keqe. Atë dhe Po, njëri nuk ju nep çdo derë. Ose të shef si konkurrent shumë fort. Çka konkurrent i fort? Kjo e keqja. Ky e Unë mendoj që unë s'jam konkurrent. Deri në darkë. Unë mendoj, pastaj thotë ik bëj kafe, ikeni bën kafe. Unë mendoj. E sha prapë, pastaj thotë ik silli gotu, ikeni silli gotu. Po, po, çka karakteri ke ti? Ikeni të dy 53 vjeç atë ditë, fjalë për fjalë. Shif, shif. Po, unë tha jam servili jot. Po, ashtu i ke thënë. Mirit, duro. Vraftë ky zot. Zoti të ka thënë fillim fare Mirit. Unë jam lëpirës i ka thënë, unë jam lëpirës i jot i ka thënë. Unë vraftë zoti. Ka thënë unë. Vraftë zoti. O ti zoti të rojtë Ti se ka kamera, ka kamera. Po, jam lëpirës, po jam lëpirës e ka thënë. Po jam lëpirës. Ti ti ke thënë po jam servil. Ku është Miri? Ku janë këto? Si të kem respekt për ty? Kur ti i gati thush të llafe, për moshën që ke, si është si si të kem respekt për ty? Fare s'kam respekt për fare, zero. Se ka pas ai Benilli. Benilli ka pas bërë gjë. Të asnjë lloj respekti për ty. Po ça ka pas bërë dikur Benill. Çka me pas respekt për ty? Ja. Sa herë që do flasish ti me ti vjen turp nga vetja. Sa herë që do flasish ti me atë? Ja, ja, këtë do e maj këtu. Futu mrena. Edhe pra. fol. Futu mrena. Ja kshu e butë Bravo, ja, ja, vazhdo. Ja kshu vazhdo. Ja, për këtë punë, vazhdo foli të plenave. Ja foli të dy. Ja. Pra, shkoshin pra, pra, ai që nga ata, sepse unë du t'i prish dashurinë atij që s'ka dashuri. Po flet vetë mana. Sepse unë e kam dhënë provën me Gimbon tash. Po flet vetë mana. Masi maroi historia e pisët. Po Selin me Gimbon, mendon se kanë dashuri? Gimbo po, Selin ja. Selin inshallah do zoti nuk luan me dashurinë e Gimbos, se Gimbo e vërtetë. Burri 53 vjeç ka ardhur veç me pengu çiftet me u dashuru. A di çka kam bërë? Këta që njëra I vetmi njeri që kur ka ardhur Gimbo këtu për herë 53 vjeç, unë ja kam ja kam ma ka treguar historinë që Selini nuk e ka deri në darkë. Gjithë jetën e vet, se unë e pa sa u fut, sa u fut direkt atje thash ky do të jetë ai që ka hyrë për një dashuri të vërtetë. Kam folë dhe para 3 ditësh, ti i thoja, hajde foli më burra dhe se je gabim, ne më le, ma puka. Po për ty s'kam respekt, si.